Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Keni kollë të fortë, shpëtoni një herë mirë me këto metoda shtëpiake. Kollitja është një refleks natyral që ndodh atëhere kur diçka irriton fytin tuaj ose rrugët e frymëmarrjes. Kollitjet e shpeshta janë normale dhe madje edhe të shëndetshme, pasi ndihmojnë trupin të nxjerrë mukozën e krijuar dhe mbeturinat. Sidoqoftë, kjo nuk e bën atë më pak të dhimbshme ose rastkapitëse. Shkaqet më të zakonshme të kollitjes janë irritimi nga burime si tymi i cigares ose ndotësit, infeksione bakteriale si bronkiti, alergjia, astma, sëmundje virale si ftohja ose gripi. Kolla e shkaktuar nga astma, infeksionet dhe alergjit duhet të trajtohen me kujdes nga mjeku. Sidoqoftë, nëse kolla juaj vazhdon të mbetet pas një infeksioni viral ose si rezultat i acarimit, këtu do të të gjeni këshillat të cilat do t'ju ndihmojnë. Merë një mjaltë. Mjalti është shumë viskoz dhe funksionon me njëherë në lehtësimin e kollës. Kur konsumoni mjaltë, manteli i fytit vishet, duke lehtësuar dhimbjen ose gërvishtjen. Mjalti që duhet të përdorni është mjalti i errët, ai i cili e ka ngjyrën më të errët krahasuar me mjaltin e zakonshëm. Mjalti është një trajtim më efektiv për zvogëlimin e ashpërsisë së kollës së fëmijëve dhe në përmirësimin e gjumit të tyre. Gjithashtu, mjalti ka veti antiinflamatore, antioksiduese dhe antibakteriale, të cilat mund të kontribojnë në efektin e tij lëshues. Këto veti ndihmojnë në luftimin e infeksioneve dhe mund të forcojnë sistemin tuaj imunitar. Gargar me ujë të kripur. Gargëzimi i ujit me krip mund të ndihmojë në vrasjen e baktereve me lirimin e mukusit në fyt. Humbja e mukusit në fytin tuaj do të ndihmojë në pastrimin e sinuseve dhe hiqni qafe kollën tuaj më shpejt. Një gargar me ujë të kripur gjithashtu mund të ndihmojë në uljen e ëntjes dhe acarimin e shkaktuar nga kollitja e vazhdueshme. Për rezultate më të mira, shtoni një të katërtën e gjysmë luge çaj krip në gotë ujë. Provoni xhenxhefil. Xhenxhefili është një bimë tropikale që përdoret zakonisht shinjestes ditore. Mund të ndihmojë në trajtimin e çështjeve të ndryshme shëndetësore, duke përfshirë ftohjen e zakonshme ose simptomat e kimioterapisë. Si mjalti, përbërës bioaktiv në xhenxhefil kanë veti antioksiduese, antimikrobike dhe antiinflamatore. Xhenxhefili gjithashtu ka një shije pikante, e cila stimulon prodhimin e përshtymës dhe mund të ndihmojë në përmirësimin e gojës dhe fytit tuaj kur e keni të thatë. Avulli. Frymëmarrja me avull ndihmon në zbutjen e kongestionit të hundës. Kjo do të lehtësoj fryrjen e hundës dhe lëshon mukusin e ndërtuar në fyt. Për shkak se avulli mund të hidratoj një dhimbje të fytit, mund të siguroj gjithashtu lehtësim të dhimbjes. Për lehtësim të përkohshëm, provoni të merrni një frymë në avull nga një tenxhere me ujë në val. Sa po ujtë të filloj të prodhoj avull, hiqën një atë nga soba dhe vendosë një fytyrën tuaj mbi të. Vendosë një peshqirë mbi kokën tuaj për të ndihmuar në blokimin e avullit, por keni kujdes që të mos të merë një shumë afër ose mund të dishni veten. Gjithashtu mund të merë një të njëtin efekt duke bërë një dush me ujtë të nxehtë. Investoni në një pastrues ajri. Pastruesit e ajrit ndihmojnë në largimin e alergenëve nga shtëpia juaj të cilët ju shkaktojnë të shtitje, kollitje dhe hund të blokuara. Ata punojnë duke lëvizur ajrin në shtëpin tuaj
përmes një sër filtrash që pastroj mykun, bakteret ose plurin, duke prodhuar ajër të pastër. Pastruesit e ajrit mund të jenë veçanërisht të dobishëm për njerëzit që vuajnë nga alergjitë sezonale. Pastruesit e ajrit kanë tendencën të jenë efektive në vetëm një dhomë. Përdorni rrënjën e kënetës. Rrënja e kënetës është një bimë cila mendohet se që të son mukozat e irrituara të vendosura në fyt dhe në gojë. Rrënjë dhe gjethet e kënetës përmban një substancë të trash të quajtur mukoz. Kur përzihet me ujë, ajo formon një strukturë të ngjashme me gjelin që mund të vesh fytin njëjtë ashtu si mjalti. Kjo rrënjë është në dispozicion në formën e gjetheve të thata, çajrat, tretësirat ose kapsulat. Konsumoni trumz. Trumza është një barishte që mendohet se që të ston spazmat e muskujve të lëmuar, përfshir ato të shkaktuara nga kollitja. Për të lehtësuar kollitjen, trumza mund të konsumohet si një tretësir, çaj bimor ose në formë pilule. Pini ujë. Një nga mënyrat më të lehta dhe më të sigurta për të përmirësuar kollën tuaj dhe të qëndroni të hidratuar. Pirja e ujit ndihmon në mukusin e hollë, duke e lejuar atë të largohet nga trupi përmes gojës ose hundës. Mund të ndihmoj gjithashtu edhe ata që janë të sëmurë dhe të zëvendësoj lëngjet e humbura nga djersitja. Bronkopneumonia hiqet lehtë brenda 7 ditësh, vetëm me këtë ilaç natyral që bën mrekulli për mushkërit. Ky është një ilaç i vjetër, por i provuar për ekspektoratin e mukusit ngjitës tek fëmijët dhe të rriturit, i cili konsiderohet të jetë faktori kryesor për bronkitin fillestar. Ky është një mjet më mirë që ndihmon në parandalimin e mukusit të trash ngjitës të zbresë. Kjo recet është dhënë 12 vjet më parë nga një grua që punonte në një farmaci. Rëfen gruaja që e bëri publik historinë. Dhe ai vinte keq për vajzën time, e cila ishte shumë e vogël, dhe në atë kohë me zimer të frymë. Ajo po luftonte me kollitjen dhe asnjë shurup që ata do të përshkruanin nuk na ndihmoi. Farmacistja më tha: "Provoj këtë, është nga gjyshja ime, dhe faleminderit shumë gjyshes tuaj. Unë ende e përdor këtë ilaç natyral." Përbërësit e duhur që do t'ju duhen për përgatitjen e këtij ilaçi për të rriturit janë 500 gram mjalt livadhi, por mund të jetë edhe një tjetër lloj. Lëngu i një kokrre limoni, 3 lugë fara liri, 1 lugë gjelle fara të sinapit të bardhë. Këta janë përbërësit e nevojshëm që do t'ju duhen për përgatitjen e këtij ilaçi për fëmijët më shumë se 3 vjet. 500 gram mjalt bagremi ose ndonjë tjetër mjalt i lehtë, lëngu i një kokrre limoni, 2 lugë fara liri, 1 lugë çaj fara të sinapit të bardhë. Procedura që duhet të dini për konsumimin dhe përgatitjen e këtij ilaçi. Grini pluhur farat e lirit dhe mustard. Shtoni lëngun e një limoni të madh ose të dy limonve më të vegjël. Pastaj shtoni atë në një kavanoz me mjalt. Përzieni mirë për të holluar pak mjaltin. Shtoni erëzat e bluara me mjaltin e holluar dhe përzieni mirë në mënyrë që mjalti të thithë përbërësit. Mbulojeni dhe vendoseni në frigorifer. Përdorimi: 3 herë në 1 luk çaj në ditë për fëmijët dhe për të rriturit, 3 herë në 1 luk gjelle. Për shkak të lëngut të limonit, përzierja duhet të ruhet në frigorifer. Gjithmonë merreni këtë ilaç sa më shpejt që fyti fillon të lirohet. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!